Gjevaj Rogja nuk e pranoi kur bashkëtesën e të birit Fationit me Merushe Azizin. Prej tre vitesh ata kishin debate të vazhdueshme, derisa sot 61 vjeçari e masakroi me thik, 30 vjeçare në tualetin e banesës së tyre, në fshatin Vidhisht të Roskovecit. Pasi kreu krimin, u vetvar në këtë pemë që ndodhet në pjesën e pasme të shtëpisë. Një tjetër ngjarje e paralajmëruar ku këtë herë policia ka pranuar kërkesën për urdhër mbrojtjeje nga 61 vjeçari ndaj të birit, por gjykata e ka rrëzuar atë. Konflikti mes vjerit dhe nuses ka nisur që në fillim të lidhjes së 30 vjeçares me të birin e autorit, pasi ky i fundit nuk e ka pranuar këtë bashkëtesë. Duke mos përballuar dot sherret, Fationi me Merushen për 2 vjet jetuan me qira në fjer, por disa javë më parë u kthyen në fshat. Mes Gjevaj Rogjës, të birit dhe nuses, kishte nisur dhe një tjetër konflikt për pronësinë e shtëpisë. Këtë e pohon dhe bashkëshorti i autorit të krimit, teksa pastron gjurmët e gjakut. Të kujt janë këto shtëpi? Fatit janë Xhoeli, një djalë. Nusja i thoshte e virrit që s'ke shtëpi këtu? Po, nusja, këto zhjetës. Ata kanë pasur konflikt me njëri tjetrin për shtëpi? Jo, po si, se lani nuset parë dhe ndau kjo. Kjo që u bëse ke kjo ndau ajo parë. Të afërm dhe fqinjë të familjes Hoxha thonë se nuk e kishin marrë seriozisht Gjevajrin, kur ju thonte se nëse nusja kthej në fshat, do ta vriste. I kishën djalë gjithmonë. Unë do të vras edhe ty, edhe atë, edhe vetë varem. Po zirshin, po jo kaq, ta arrinte deri këtu. Përpara se të njiheshin, Merushja dhe Fationi kanë qenë të martuar. 30 vjeçarja nga martesa e parë ka 3 fëmijë që po i riti zhburi, ndërsa Fationi një fëmijë kujdestarinë të cilit e ka marrë ish bashkëshortja. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.